Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Është kënaqësi që të vim në kantiere ku ka ecuri dhe këtu jemi në zgjerimin e rrugës Ksamilit, një nevojë që ka lindur për shkak të gjithë fluksit të shtuar turistik dhe një kërkesë e Bashkisë Sarandës për të ndërhyrë menjëherë. U mor parasysh kjo nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe nga ARRSH-ja, duke arritur kështu dhe duke pasur një projekt të plotë, i cili në 1.6 kilometrat e para e kthen rrugën me tre korsi dhe duke i dhënë një shpejtësi tjetër dhe duke pasur parasysh gjithë bllokimin që ka pasur zakonisht në këtë aks, ndërkohë që 2.6 kilometrat e tjera janë me dy korsi, flasim për kategori C, por që kemi edhe disa vepra arti të cilat janë të vogla për të thënë të drejtën, por që kanë një funksion shumë të rëndësishëm në këtë vepër. Siç thatë dhe ju, në kuadër të masave të marra për sezonin turistik, u parashikua në planet e ARRSH-së që të zgjerohej rruga e Ksamilit. Janë rreth 4 kilometra rrugë, ku një pjesë është me dy korsi vajtje dhe një korsi ardhje dhe pjesa tjetër është vetëm me dy korsi vajtje ardhje, rrugë e kategorisë C interurbane. Në fakt është rrugë interurbane, por janë parashikuar dhe elementët urbanë, duke qenë se kjo rrugë kalon është rrugë panoramike, po themi një pjesë, dhe zona tjetër është zonë e banuar. Janë trotuare nga të dy anët me gjerësi 3 metra. Ndriçimi ka edhe një korsi biçikletash Ka edhe korsi 2 metra, po. Ka edhe një korsi biçikletash me gjerësi 2 metra. Kështu që ky projekt po themi ka të gjithë elementët e nevojshëm për ta kthyer në një rrugë funksionale. Sot që flasim, realizimi është realizimi fizik është rreth 30%, ku traseja pothuaj është e hapur e gjitha. Përshëndetje, puna mbarë, si je? Lodhe? Ndërkohë që në pjesën e parë, pjesën në zgjerimin e rrugës ekzistuese, për rreth 2 javë do asfaltohet kjo zonë me konglomerat. Trafiku do kalojë në këtë segment ku ne po ecim dhe do vijojnë punimet në pjesën e shtesës. Atëherë në afatet kontraktuale është për t'u dorëzuar në prill 2026. Okej, dhe jemi brenda pra kalendarit, nuk është se ka pasur të papritura apo ndonjë problematikë tjetër. Mund të themi që kanë ecur shumë mirë punimet, përveç disa vonesave të vogla, nëse mund t'i quajmë për spostimin e linjave, siç e shohim është dhe linja e tensionit. Po, dhe ishin duke punuar dhe po në ndërkohë. Është po. zgjidhur me një investim të OSSH-së, linja po kalon nga ajrore në tokësore, kështu që dhe kjo problem. Kështu që kemi edhe një përmirësim pra të fuqizimit të energjisë elektrike në zonë, duke qenë se transmetimi do të bëhet me linja nëntokësore, të cilat nuk janë të ekspozuar ndaj agjentëve atmosferikë dhe kemi projekte që ndërthuren me njëra tjetrën. Megjithatë është shumë e rëndësishme ajo që ne thamë, që ky projekt është i pajisur edhe me të gjithë pjesën e mobilimit urban. Pra një projekt i cili ka trotuarët e përfshirë, ka ndriçim, ka edhe korsinë e biçikletave, duke pasur parasysh që Ksamili është një nga zonat më të frekuentuara turistike shqiptare, për të mos thënë që për sa i përket promovimit të saj, vetë turistët që vijnë këtu e kanë bërë më të njohurën në të gjithë botën për sa i përket sajteve shqiptare turistike. Diçka tjetër që duhet të dimë për pjesën teknike të këtij segmenti? Është një rrugë interurbane e kategorisë C me shpejtësi lëvizje deri në 80 km në orë. Siç e thamë, janë dy korsi dalje nga nga zona e Ksamilit, qoftë për fluksin e, e trafikut, po themi të shtuar, po dhe në rast emergjencash kjo korsi shtesë Do do shërbejë në rast se do ketë nevojë për, po themi, për ambulancën apo për sa i përket një ure që kemi në këtë projekt? Po, është një urë mbi liqenin e Butrintit, 120 metra e gjatë me katër hapësira. Presim në ditët në segmentin po, e dytë. Po, në segmentin e dytë. Presim në ditët në vijim të fillojë puna, pasi aktualisht ka qenë e fokusuar në pjesën e parë ku thamë është hapur e gjithë traseja. Siç e thamë, problematika deri tani nuk ka pasur, nuk mendojmë që do ketë problematika. Kontraktori shpreson ta përfundojë më përpara këtë segment rrugor, por do presim. Megjithatë ne kemi shumë të rëndësishme që të respektohet afati kontraktual, pra mos jetë pas prillit, duke qenë se tashmë sezoni në Republikën e Shqipërisë ka filluar të zgjatet në kohë, dikur fillonte në qershor dhe përfundonte në fillim shtatorit, tashmë fillon në prill dhe përfundon në fund të tetorit, ndaj ne do deshim që të gjitha këto zona turistike të kishin gjithçka të përfunduar para se të fillojë sezoni 2026. Ndërkohë ne jemi duke bërë edhe një sërë ndërhyrjesh për mirëmbajtje apo axhustime në të gjithë vijën bregdetare. Po. Në kuadër të planit të masave që marrim si çdo vit për sezonin turistik, ne po rifreskojmë sinjalistikat në kryesisht në rrugët që kalojnë nëpër akset që kanë destinacion plazhet, po rifreskohet sinjalistika, po rishikohen tabelat, gjithashtu është vëmendje e shtuar dhe për mbetjet që hedhin po themi përdoruesit e rrugës ose që krijohen. Jo, kjo është diçka që nuk e kalojmë dot kaq lehtë, por është diçka që duhet edhe ta publikojmë. Për të thënë drejtën, ne këto ditë kemi ndjekur në të gjithë vendpushimet e krijuara nëpër rrugët kombëtare, kemi ndjekur një sjellje që është e përsëritur edhe nga vitet e mëparshme dhe besojmë që nuk është një sjellje e drejtuesve të automjeteve shqiptarë, pasi do të ndodhte gjatë gjithë vitit. Ky është një element që na ndodh, një fenomen dukuri që na ndodh gjatë sezonit të verës, ndaj supozojmë që janë ndoshta automjetet e marra me qera apo automjetet të futura në territorin tonë, pasi shikojmë që ka një ndotje të të gjitha akseve kombëtare, sidomos në vendpushime. Duam ta bëjmë këtë publike që kemi nisur bashkëpunimin me Policinë e Shtetit, tashmë një pjesë e akseve kombëtare janë të pajisura me kamera monitorimi, Kështu që dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit, do të nisim një aksion për të penalizuar të gjithë ata që ndotin akset kombëtare. Kjo është diçka që nuk mund të përballohet nga ne as me skuadrat e mirëmbajtjes dhe asgjë tjetër në rast se sapo bëhet ndërhyrja për 24 orë, të gjitha këto vendpushime kthehen në kosha plehrash, gjë që nuk është normale dhe nuk duhet lejuar që të ndodhi. Megjithatë, ne jemi duke marrë masat dhe jemi duke identifikuar të gjithë ata të cilët e kryejnë këtë veprim që në kulmin e sezonit me të vërtetë prish imazhin e vendit tonë, por që nuk duhet të ndodhte në asnjë moment. Në rregull, për sa i përket masave të tjera të mirëmbajtjes në jug të vendit, ashtu siç thamë, ka ndërhyrje në parkun e Llogarasë apo jo dhe në pjesën e Dhërmi Palasës, ku dhe ajo është një pjesë shumë e frekuentuar, është një aks i ri, i cili duhet përfundojë kolaudimin, por nga ana tjetër duhet mbajtur në parametrat e duhur për t'iu përgjigjur gjithë kërkesës turistike që ka ajo zonë dhe më pas edhe rruga tradicionale e bregdetit, e cila duhet të mirëmbahet duke qenë se është dhe një rrugë e vjetër dhe e amortizuar. Ne e kemi shprehur edhe gjatë prezantimit të programit Shqipëria 2030, që tashmë ne kemi një plan për ndërtimin e një rruge e cila do të lidhë tunelin e Llogarasë me Sarandën, pra atë që ne e quajmë rruga e bregut, por ndërkohë deri atëherë ne do të vazhdojmë me të gjitha projektet që janë në ecuri e sipër, në jug të vendit dhe sigurisht do të vazhdojmë edhe me mirëmbajtjen e akseve kombëtare që gjatë periudhës nga maji deri në tetor janë shumë të rrahura dhe me ngarkesë të shtuar. Ky është projekti i miratuar apo jo? Po, mhm. Projekti projekti i lidhet me rrugën ekzistuese me një rrethqarkullim, e cila jep akses rrugës së re, rrugës që vjen nga Saranda, për gjirit të Midhjeve dhe gjirit të shkuar nga Kep Kep Medi. Nga ana tjetër, gjithë segmenti, gjithë segmenti me tre kemi tre rrethrrotullime po, apo jo? Ky është rrethrrotullimi i parë. Pastaj kemi të dytin. I dyti është në për është në hyrje të Ksamilit. Dhe pastaj është tjetri që lidh me rrugën ekzistuese. Po, në hyrje të Ksamilit. Dhe okay. me me tre korsi, pastaj vazhdojmë me dy korsi, por me dy trotuare nga dy mhm. krahët e kështu me radhë. Nga ky rrethrrotullim deri te ura mbi liqen është një interchange, është projektuar një interchange. Edhe mbajmë mirë të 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 shkëta. Elemente të sigurisë, po si nga të Pasi të themi një gjë të rëndësishme që ne jemi duke ndërtuar këtë rrugë sot, por ne kemi plane dhe zgjerimin në të po, ardhmen, po, duke qenë po. se zona është një zonë me intensitet të lartë ndërtimi, me intensitet të lartë vizitorëve të ndryshëm, siç thamë është një zonë e cila mban pothuajse gjithë peshën promocionale të Shqipërisë nëpër botë, Ksamili, Maldivet e Europës. Ne, edhe këtë rrugën që po ndërtojmë sot, jemi duke e ndërtuar në parametra për të pasur edhe zgjerime të tjera në të ardhmen, apo jo. Dhe kemi dy interchange. Po, ky është interchange i parë, pastaj shkon te ura mbi ura, kjo është ura mbi liqen, një urë me katër hapësira që mm -hmm. 120 metra të gjatë. Pas urës kemi të një një interchange interchange tjetër. Mm -hmm. Për të aksesuar zonën nga dy krahët midis urës dhe Kemi korsitë e ngadalësimit, pra është gjithçka po, sipas parametrave të sigurisë rrugore i dizenjuar. Po, dhe në përfundim pastaj me rrethrrotullimin e fundit që themi. Kur ikem për Butrint, dhe hym për Ksamil. Bukur, rrethrrotullimi i fundit bën pra lidhjen e rrugës së re me atë ekzistuese. Okej. Shumë mirë, shkëlqyer. Shumë faleminderit për prezantimin sot. Shpresoj shumë inxhinier që t'i qëndroni afateve kontraktuale dhe nëse e dorëzoni dhe më shpejt se ato do të ishte akoma më mirë. Shumë faleminderit.